du sjek kanë një shimon më të madh. Baba kërnë me sen, nona ka Sabila me dokumenta që zide. Mirë, zoja Sabile. Nona. Zoja Sabile. Oj, non, where are you? Zoja Sabile. Oj, non, nonën. Ej. A ma keni pa nonën? Që është kjeshin? Që është dhe o këtë njëhur nona juve? Fu, zoja Sabile. Ja, pa Sabile, nuk shkepa ma gjithë nonën. Nuk o, mos në ndërpri programin të quajmë nonën. Që, mos më bëhë dhe randë? Jo, po, se pas ke këtu është zoja Sabile. O, pa t'ja pa Sabile. Fu, për mërë. Të kom ponë televizarë. Po? Kërë, pa doa. A, në mirë, shumë, a po, a përna lirë o programin? Jo, ko, a jo artistat i mledhe kreqës të njerëzit dhe? Qështu mledhe minanë? Kjo, po, shpa. Ej, kjo është pytje, ju e... Po, është familë, ka të drejt. Po, nuk po me bëgë si pytje, po. Ja, vëllaj, po më ka zoha, keni pari o artizat, nuk shkaj. Po, bre, shumë kena. Shumë kena, ja? Po, shumë. Ku, ku dresi, non, një që i kënosht një para. E në këtë ras nuk o faj fukës, po o faj zonjë Sabine dhe zotrimi Sinit. E ta që kusë të ndëruar. Imaginoni 3-14 milion shqiptarë sa jemi gjitha ndemi jetu prenda një kufini. Ose me qenë pak më bashku me zveti. Kishim me qenë element determinues të paktën në Ballkan. E për këtë çështje kaq madhore, do na flet presidenti i Shqipërisë, po për ne kosovarët kuptohet, me përkthysin e vet. Urdhnoni zotëri prezident. Mirëmbrëma. Popull i ta. Popull i dashur shqiptar. Unë tipi. Unë si president i Shqipërisë. Më thalni, ky si president i Shqipërisë? Du t'i tregoj ku janë armi tanë. Dua t'ju tregoj ku janë armi që tanë. Armi ta janë. Armi që tanë janë. Dypi! Dypika. Gjek! Greqia. Ku t'i një armi këtu mi po? Ku se një armi kë shumë i poshtën? Ah! Êshtë? Es! Serbia. Ah! Presidenti pështytin tokë tri herë. Ni popullit të ta bëjmë tipin e madhë. Ne populli shqiptar do ta bëjmë Shqipërinë e madhe. Ne të duam rrugën Durrës Kukupi. Ne ndërtuam rrugën Durrës Kukës Prishtinë. E të duam tunel. E kemi ndërtu tunelin. Fiu! Dhe t'i po një mamu. Dhe t'i namuri me shqipo një balvoj. Kua! Aaaa! Kome t'ati nonë me ta nuk kytë. Ma djohë! Vazhdojmë! Popull t'ati t'ati t'u me vëmë. Popull, ndëgjoni me vëmëndje. O mamu më pa qitë, ku të gjithë të gjithë. A po po të gjithë. Po mamu më pa qitë të gjithë. A ku të gjithë të gjithë. Piko të gjithë. Po të gjithë të gjithë. Betu me të gjithë. Ku më pa qitë. A po të gjithë të gjithë. Natën e mirë! Natën e mirë, Shqipëri!